Është zhvilluar në Shkodër mes debateve dhe toneve të larta mbledhja Asamblesë së Partisë Socialiste të Shkodrës. Në këtë mbledhje, ndryshe nga sa ishte paralajmëruar, mungoi kryeministri Rama, ndërsa i deleguar ishte ministri i jashtëm Ditmir Bushati. Ky i fundit pranoi se në Shkodër situata nuk është as pak roz, ndaj është e domosdoshme që Partia Socialiste të riorganizohet. I qartë u tregua dhe kur kërkoi të shihet raporti me LSI, si dhe se sa ka funksionuar marrëveshja e vitit 2013. Të dalin emre përveçëm, sepse ne jemi shoqëri e komplikuar, fjalën transmetohen e kështu me radhë nuk është e kush. Ne nuk jemi ndërtu as në çohalës një parti tjetër në koalicionin tonë, as në çohalës Partisë Demokratike, as në marrën. Ne jemi ndërtu si në rrugën e shkrimit. Ne nuk besoj tani në dakord, pavarësisht nga pozita që kemi, nga përgjegjësitë, kemi në tjerë që kundë shkrimit tonë nuk janë aty ku duhet të kenë. Atëherë që nuk janë aty ku duhet të kenë, si duhet të përmirësojnë ne këtë gjë. As nuk mundin në këtyre mbrapsht rrotën e historisë në filluar dhe në bajë gjyqës partizane, as nuk e kene këtë objektiv. Objektivi jonë është çdo mandat që jetë Partia Socialiste për një person, ne të sigurojmë që ka përgjegjësi maksimale në shërimin e kësaj detyre. Dhe jo më marrë me kërkën, as një deputet fortë të tjera politike, absolutisht, ata kanë punë e tyre, janë shumë në rrugë, janë mandatuar nga fortë të tjera politike, politika shpesh në terren. Ku s'ka më shumë vota, normalisht politikët më imponu edhe në tavolinë kur fillon për negociim. Kena në mundësive në bëjmë më shumë vota, kena në mundësive në bëjmë më shumë vota. Ajde të fokusohet si të bëjmë më shumë vota. I lutem vetëm tjetër që u thash pak kryetar bashkie, kryetar partie për gjithë rinfat me ne pjesa tjetër ju falenderoj. Kjo ka nxitur menjëherë reagimin e antarësisë së Partisë Socialiste, të cilët e kanë quajtur partinë e koalicionit si gropën e Shkodrës, ndërsa të shumt ishin ato që thanë se do preferonin fitoren e Partisë Demokratike krahasuar me atë të LSI-s, që sipas tyre janë forcuar në kurrizë të Partisë Socialiste, ndërsa Sterkaj, duke patur parasysh praninë e medias dhe dekonspirimin e mbledhjes, e cila presupozohej të ishte me dyert të mbyllura, nxitoi të jap fund kësaj mbledhje, duke deklaruar se kryetari Partisë duhet të jetë i votuar dhe jo i emëruar. I falenderoj minut. Falenderoj ata që telefonistat e ato që janë këtu që përfillojnë live të Partisë Socialiste. Por jo keni parasysh. Edhe që janë lidhur me punën. Diçka do binde do jetë kryetar apo do jetë ai. Kryetari i Partisë Socialiste çdo parti të dalin rezultat i votës maksimale të marrë. Tu nuk ka, sepse ka shumë partier socialiste në drejtë, sepse janë nuk kryetar. Po zgjedhëtari të Filipinën do marrë maksimumin e mundshëm. Po nuk Filipinën që s'ka zgjedhëtar. Mbledhja gjatë gjithë kohëzgjatjes së saj u shoqërua me debate ku në shënjestër u vunë deputetët e Shkodrës si dhe administrata.